ndryshimin e bashkëpunimit me agentura serbe, në anën tjetër pra duke se ky Milan Radojičić që vazhdon të jetë kryeteme për plasjes ndërmjet pozitës dhe opozitës, duke unisur edhe nga standardi pra i përdorur paraprakisht nga vetë lëvizja vetëvendosje. Kujt i shërben ky narracion dhe cili është rezultati? Po, në fakt, nga komunikimi i zonjës Kusari Lila, duke i dhonë, nëse mund të them kështu, një farloj raportimi, se dolin nga puna, tani po shkon për në shpi, dhe një bisede relaksuse, e tjep me kuptu se nuk është biseda e parë. Dhe më thonë, ka pas një vazhdimësi të bisedave me Radojičićin. Dhe pikrisht, Lëvizja Vetëvendosje ka arë në pushtet duke i kritiku, ndoshta me drejt partit pozitarët ma hershme, se komunikimi, bashkëpunimi, dhënia të nderve një kriminalit të tillë, po e damton Kosovën, duhet ndërprerë kjo praktikë. Dhe ardhja në pushtet të Lëvizjes Vetëvendosje, vazhdimi i kësaj praktike, komunikimi me një person, në fakt nëse zgaboj në atë kohë, nuk ka qenë sanksionet e Shtetit Bashkuar të Amerikës, por ka qenë i ndjekur nga institucionet e Kosovës. Ka qenë në sanksione. Tregon. Ka qenë në sanksione dhe i dyshuar për rastin e Oliver Ivanovićit. Tregon më së miri se edhe Lëvizja Vetëvendosje e ka vazhduar këtë kontinuitet të komunikimit edhe të, nëse mund të themi kështu, bashkëqeverisjes me veriun, me një kriminal si që ishte Radojičić. Por për mua shqetësuese është marrja në mbrojtje e Kusari Lilës, shefës grupit parlamentar, e që i bie se Lëvizja Vetëvendosje ose eksponent, ose aktert kryesor të Lëvizjes Vetëvendosje, duke fillu që nga kryeministri Kurti, zoti Konjufca dhe të tjerët. Por qenë korekt, krye parlamentari nuk është se decidivisht e mbrojti, pra e mbrojti në aspektin, themi, komtar, duke e larguar nga themi në thojzë ajo të radhëtia komtare, sa e përket bisedës, por nuk e pa qëlluar. Komunikimi me Radojičićin është i baraz vleshëm si me komuniku me Vulinin, sepse dytë janë listën e zezë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe mendoj se zoti Konjufca shumë mander do t'i bënd të institucionit listë batuës, listë venës. Në fakt, nëse do të kërkonte që zonja Kusari Lila të lirohet nga përgjësia shefës grupit parlamentar Lëvizjes Vetëvendosje, dhe nëse mund të them të dorëzohet organeve të prokurorisë, t'jap përgjësi ose t'jap llogari para organeve të prokurorisë. Mirë, po marrja në mbrojtje edhe zotit Konjufca për zonën Kusari Lila, e po ashtu edhe e kriminalistit, nuk i bën nder spar institucionave të Kosovës, e po ashtu e atakon organe të tjera të cilat mund të mirren me këtë punë, duke e pamundësuar ose duke i pengu që vërtet zonën Kusari Lila ta thirrë para përgjësisë, që mendoj se edhe nëse lexojmë kushtetutën e vendit, një komunikim me një person të tillë, mund të themi lirëherë se është edhe një akt tradhtie kombëtare. Zonë Zeqiri, u përmend pa ka shumë edhe në diskursin publik edhe kjo çështje pra se potencialisht